Një krimi rënd në familje ndodhi në fshatin Karpen të Kavajës para ditën e kësaj të njëjtë. Burri masakroi bashkëshorten e tij me thik, duke lënë të vdekur. Viktima është Sose Metushi. Gjëra ndodhi në shtëpinë e dy bashkëshortëve rreth orës 11. Sipas policisë, goditjet me thik ishin fatale për gruan, e cila ka humbur jetën në vend. Nga të dhënat e para, mësohet se vrasja ka ardhur pas një debati mes çiftit. Mënyrë pas ngjarjes, forcat e policisë arrestuan autorin e krimit, Sami Metushi, 50 vjeç, i cili nuk bëri rezistencë. Çifti Metushi banon në një shtëpi të vogël një kaçe dhe kanë 5 fëmijë.